Si do t'jetë fundi jetës tuaj sipas shenjës së horoskopit? Askush nuk mendon sa duhet për fundin, edhe kur e kujtojmë, e largojmë mendjen më njëherë duke menduar për gjëra më të bukura, më të ndritura siç është jeta. Edhe pse pjesa e pandashme e ciklit jetësor mbi tokë, shumica nuk e përballojnë dot idenë vdekjes, duke qenë se gjithçka duket të jetë e errët në këtë këndvështrim, shpesh shpresojnë edhe për t'i parë gjërat nga një këndvështrim ndryshe, si për shembull, si do të disni sipas shenjës suaj të zodiakut. Kuptohet, kjo listë nuk do të thotë asgjë, por e shohim kështu, bazuar në ditën e lindjes, ju nuk do të dëshironit që jeta juaj të përfundonte në këtë mënyrë. A jeni dakord? Dashi, në një shtëpi të përfshirë nga zjari, demi, një përplasje me avion, binjakët, groposje për së gjalli, gaforia, të vritesh nga dikush që e do. Luani, karigja elektrike, virgjëresha, sulm nga kafshët, peshorja, izë në kurth, akrepi, vetvrasje, shigjetari, mbidoz, britjapi, mbytje, ujori në gjumë, peshqit, brenda një spitali.